If tua në emisionin Pardon My French, ka qenë aktori një unë një kosisht edhe një nga ish banorët e shtëpisë Big Brother VIP Albania, Gent Hazizi. Ai nuk ka folur vetëm për eksperiencën e ti, por është ndalur edhe tek një nga banorët më të përfolur të këti edicioni, Luis Ailey. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Unë nuk mendoj që Luizi ka gënjyer, kjo nuk ka lidhje sepse Luizi vuri në pozitë të vështirë produksionit. Në qovë se ti kenë nënshkrua në deklaratën që na dha ne, aplikimin që ishte thue, a kese mundje të pashërueshme. Kese mundje në gjithëse, Luizi aty ka shkruar jo. Unë e thash edhe në Prime se njeriu mund të ketë frikë. Shiko të gjithë ne kemi ndonjë sëmundje dhe kemi frikë se mund të vdesim. Edhe si ku Luisi të ketë patur këtë, është një lojtar shumë i fortë dhe e dua shumë fort.